Shqipni ka anë që s'hypi kërë të oligarkëve. Tash po më shefet edhe çmimi i ZIP-it, s'pi ofrojnë, deputet i kanë kërku dokumentat, s'pi sjell, i dim deklaratat, i tina, s'pi shojnë pi ZIP-ave. Është shumë, se kom A ki tregu koment për 500 mijë? Se kom tregu në herë. Po, ish ardhë në kufin në Shqipëri, edhe tash që shë ka atë metodën e vetë, e kish qelë do kifle aty të i hongër para kufinit mi po ata poliste, doganjerët, apo den, ish hunë që si fukare, hajke, aty me do paloma, një ujë aty të hongër, unë Ta kut shpirtin. Ha, me të kput, me të kput për tokë me të qitë. Edhe erdha unë me xhepe kisha një Lexus të zi, erdha hajde më shumë më shku për Shqipëri, unë ardha jo në Sipi. Ja, atje, jo. Ani thash, ku janë ata djali shkthy për Prishtinë? Hajde bre Albin, hajde, qa. Jo, absolut jo. E thirri një bashkëpunëtor në Pejë, jeton Osmani, dhe më jeton bre. A, ki kerr? Tha po, pasa, çfarë ngjyre ka? Tha, ngjyrë. Hajde bre mere. Kur nuk kom mja fal vetit që se kom shtu. Sa herë ta shoh, tash të hi me 7 xhipa, a marrë flenë, pas janë gjithë që E isha ardha në Tiranë të kënu, bashkë me mu. Des, për këtë fjalor se mujnë me të marrë prokuroria, s'e kishin marrë Po bashkë. atëherë, të të marrin. Atëherë, s'po du për sot. Po. Atëherë, tash i ka 7 xhipa 500 euro. Qysh po do këtë Po atëherë, po, 500.000 eurove? Se ka të thojë, se s'ka i për Nuk, në nuk du mi pa. A të kujtohet që ke pjesë, po thu që... Gjithmonë, sa herë ti shoh rem të shku 7 8 10 gjë, thëm po ky nuk jep në xhep temin që kisha ble me paret mia, kisha paguar edhe taksat në Amerikë edhe në Kosovë.